Unë do i ftoja kolegët e opozitës që ta shohin me seriozitet shtrirjen e dorës së mazhorancës për të ulur në tërëzën e bisedimeve dhe për të raakorduar bashkarisht. Ligjërisht, presidenti nuk zgjidhet vetëm në tre raunde. Kushtetuta e përcakton mirë zgjedhjen e presidentit dhe mazhoranca ka dalë për tej këtij kufiri, duke tentuar që të bëjë së bashku me ju më të mirën. Por një proces, siç e tha dhe kryetari, një proces nuk mund të pengohet nga tekat politike. Në këtë kushte, unë u bëj thirrje kryesisht ju që të mos i braktisni tërezat e bisedimeve, por të ulni aty dhe të raakordoni me veten pikë parë, pastaj me mazhorancën për të arritur në një përfundim të gjithë dëshiruar. Faleminderit. Kaçish. Faleminderit zoti Bylykbashi apo Mediu? Do. Me kishe zoti Mediu, pastaj zoti Bylykbashi. Mendoj që çështja e diskutimeve solemne rreth presidentit të Republikës ka në një fazë shumë më konkrete. Sot jemi ditën e parë që kuvendi duhet shqyrtonte kandidaturën për president. Dhe si opozit, por dhe si pozit, besoj që nuk duhet humbasim kohë, por kriteret i përcaktojmë rreth figurës që propozojmë për qenë presidenti i Republikës, që të jetë një autoritet moral, të qëndrojë mbi palët, të jetë përfaqësues i unitetit të popullit. Dhe të kuptoj mirë, të nderuar koleg deputet, se nuk pajtojmë me faktin që ka 5 raunde dhe këto i jep të drejtën e mazhorancës që zgjedh presidentin, por kushtetuta ka përcaktuar një procedurë të qartë për konsensus për të pasur një president mbi palët, dhe dy raundet e fundit jepen vetëm në rastin kur opozita kërkon të krijojë krizë politike ose parlamentar dhe qeverisë në vend. Dhe ky është momenti i reflektimit të opozitës, e cila duhet gjej brenda vetes konsensusin për figurat cilat plotësojnë sipas bindjes tonë të gjitha ato kritere domosdoshme për të qenë president të Republikës dhe qytetari i parë i vendit. Kështu që shpresoj, pa përjashtim gjitha palët, të lëm retorikën, të ulemi, të konkludojmë në emra konkret, të diskutojmë rreth emrave konkret, ka ky vend brenda dhe jashtë politikës njerëz të cilët mund bëhen president të Republikës dhe të japin dinjitet dhe institucionit presidentit dhe Shqipërisë, sidomos në momentet që po kalojmë sot. Kështu që shpresoj që ky diskutim i përgjithshëm të jetë i fundit sot në komision dhe herën tjetër diskutojmë për kandidaturat të cilat përplotësojnë të gjitha kriteret ligjore për qenë kandidat për president të Republikës. Faleminderit zoti Mediu, zoti Bylykbashi.